Janë disa vepra penale, janë disa prova të reja që ne i sjellim në dispozicion dhe një nga këto është investigimi i BBC-s lidhje me paratë ruse, për cilat SPAK-u duhet ta hetoj, lidhur me akuzat që bëri kryetari Bashkisë Veliaj për vilat që kishte ndërtuar zoti Basha, i kam kërkuar edhe ngritjen e një grupi ekspertësh, auditus, të cilët duhet ta auditojnë të gjithë bilancet e shoqërisë që posedon kunati i zotit Basha, për shkak të gjobvënjeve që bën me bizneset të ndryshme, ka përfituar gjatë gjithsaj kohe për të mbajtur edhe postin e kryetarit në mënyrë abuzive.